Pusetat pak a pak në rrugët e qytetit të Durrësit rrezikojnë qytetarët si dhe drejtuesit e automjeteve, të cilët kalojnë në çdo orë të ditës. Mjafton një vëzhgim i shpejtë përgjatë rrugëve të ndryshme dhe konstatohet se janë vjedhur një numër i konsiderueshëm kapak pusetash. Gjatë kalimit të tyre në këto rrugë kryesore të qytetit bregdetar, drejtuesit e automjeteve por dhe këmbësorët duhet të jenë të kujdesshëm, pasi në këto puseta pak a pak mund të biesh dhe pasojat mund të jenë tepër të rënda. Bledar Metalla, përgjegjës i sektorit të kanalizimeve pranë ndërmarrjes së sjelljes kanalizime Durrës, shprehet se ka përfunduar tenderi për blerjen e kapakëve plastik dhe vendosja e tyre do të kryhet gjatë muajit prill. Kjo është një problematik shumë e madhe për sektorin tonë, pasi dihet që kapakët e pusetave, zëvendos pusetat që janë pak a pak janë dhe burim për aksidente të ndryshme që ndodhin. Atëherë masat që kemi marrë ne sapo mbyllëm tenderin e materialeve, sapo mbyll procedurat në zyrën e prokurimeve, së shpejti, nga mesi i muajit fillon dhe furnizimi me kapakët e pusetave, por këtë radhë këto kapak do jenë plastik, kjo me qëllim që të minimizoj vjedhjen e këtyre kapakëve, gjithashtu dhe janë shumë funksional dhe shumë cilësor. Si pas Metallës, aksioni për vendosjen e kapakëve në këto puseta dhe zëvendësimin e kapakëve metalik me ato plastik, do të kryhet në të gjitha zonat e qytetit të Durrësit.